akshili Evropës, duke hapur derën për ne. Mirë po njohje të reja nuk kemi, janë po ato vende që na ka njohur brenda familjes kshilit të Evropës. Në fakt, kishim një lajmë dekurajues aty, sepse ishte një vend njohës, me të cilin kemi marrëdhënie diplomatike, i cili nuk votoi në favor të... Kemi fjallin për Hungarin. Për Hungarin, dhe do ishte mirë që të kuptojmë se çfarë ka ndikuar që të vije deri tek kjo votë negative e Hungarisë. Si, këtë veprim të shtetit të Hungarisë, si çfarë lloj sinjali apo e nën kuptoni ju në PDK? Sigurisht që duhet marrë me shqetësim, duhet të kemi të qartë, posaçërisht ne që jemi në politikë, kur vije puna tek politika jashtë me tek subjektiviteti dhe fuqizimi i subjektivitetit të ndërkombëtar të Kosovës, këtu brenda nuk ka dhe nuk duhet të ketë as përplasje e as ndasi. Çdo sukses i Kosovës duhet të mirëpritet dhe duhet të ndihmohet. Në ndërkohë që vota si ajo e Hungarisë sigurisht që duhet parë me shqetësim nga secili prej nesh dhe Ministria e Punëve të Jashtme në këtë rast duhet të angazhohet që të sqaroj çfarë do lloj keq kuptimi apo si themi insinuimi që është bërë në Budapest nga ana e oponentëve të Republikës së Kosovës. Po, këto veprim të Hungarisë në fakt e përshëndeti presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, që në vetë vete është edhe shkelje e zotimeve të dhëna në uhur. Ky ka qenë pikrisht edhe, si themi, problemi që ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi pas me marveshjen e uhurit. Në ne gjuha tërsisht dy kuptimse, mungesa e qartësis, mungesa e njohjes reciproke, ka prodhuar një status quo të re, në të cilën të dyja palët po kanë një lehtësi për ta interpretuar dokumentin në mënyrën e tyre. Pikrisht tek çështja e shkeljes së parimeve në veçanti për shtetit të Serbisë, që edhe publikisht kanë reaguar dhe një varg institucioneve në të gjithë vendin. Do të thotë që sipas juve, a duhet ketë një mekanizëm ndërkombëtar që të ndëshkojë qoftë njërin palë apo palën tjetër në rast të bëhen shkelje të parimeve, të cilat janë të dakorduara qyshtash, qoftë në Bruksel me 27 shkurt apo edhe me 18 mars-nohor. Ne, si Parti Demokratike e Kosovës, kemi qenë shumë të kujdesshëm që çështjen e dialogut mos ta shëndrojmë në pjesë të debatit tonë të brendshëm politik. Kur Kryeministri i Kosovës shkon në Bruksel, apo në Ohër, apo në Berlin, dhe ullët përballë me presidentin e Serbisë, ai aty na përfaqëson secilin prej nesh. Dhe ne jemi munduar vazhdimisht që Kryeministrit mos t'i shkaktojmë kokqarje brenda. Situatë të cilën nuk e kemi pasur ne kur kemi qenë në qeverisje. Madje, Kryeministri pa shkuar aq larg, sa që problemin në dialog nuk e shihte tek pala tjetër, por tek pala që na përfaqëson te ne. E çka ndodhi tash? Po shpresoj që Kryeministri ta ketë kuptuar që në dialog me Serbin, problemi nuk është te pala kosovare. Kryeministri ka deklaru që as opozita nuk është se ja ka bërë shumë të lehtë diskutime. Ne kemi qenë, nuk e kam dëgjuar atë deklaru.